Ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Velia i ka qenë këtë të martë në Maqedoni për një vizitë zyrtare, gjatë takimit me homologun e tij Maqedonas Dimes Spasov. Velia i nënshkroi marrëveshjen për njohjen e gjitha kontributeve të sigurimeve shoqërore në mënyrë që qytetarët shqiptar banues në Maqedoni të përfitojnë pension nga anasjelltës. Besoj që marrëveshja jon e sotme nuk është diçka simbolike, por është diçka konkrete që ndihmon jetët e atyre që kanë nevojë për kujdes shëndetësor ose për ata që kanë nevojë për një pension më të mirë në të dy anët e kufit. Marrëveshja nënshkruar në Maqedoni është e treta me vendet e Ballkanit. Marrëveshje të kësaj natyre Shqipëria ka edhe me Gjermaninë.